I dyti njeri, nëse s'janë i kërku jam i vlot ma që t'jash. I dyti njeri që të më keq emocionalisht. I dyti njeri, i dyti njeri, i dyti njeri, i dyti njeri, edhe një të kam edhe një të kam edhe me zarë edhe një të kam edhe një të kam Veç edhe një të kam veç edhe një të kam veç edhe një, veç edhe një të kam veç edhe një të kam veç edhe një të kam veç edhe një, veç edhe një, veç edhe të prit, veç edhe të prit, veç edhe një, veç edhe një, veç edhe një, veç edhe një, E, unë kam çunis aty. E veç edhe një. Po ti je fëmia im. Veç edhe një. Ti kujton se merresh me mua, je fëmia im. Je fëmia im. Ti je Po halla ik, jam. vazhdo, ik. Ti je halla jam. Ik tek ajo. Ti je halla jam. Ik te halla jote. Ti je halla jam. Ik e halla Ti je jote, halla ato jam. bëj. Po për shembull fëmia jote, ti je halla jam. Çka është? Po ik se s'merresh dot ti me mua dot, jo. Nuk merresh dot me mua aty, e kam pa jetën para teje. Ti je halla jam. E kam pa jetën para teje. Se që s'gojnë në dytë që E kam parë jetën e para teje. Po me këto gjëra të ndyra me mua nuk luani dot. Nuk luani dot me këto gjëra të ndyra. Po dall, asi, kësi, shko spital budallëve. Ti je kjo Gerta Gazhari. Ti je kjo. E di që po tuteni, po s'është faji im. Ti kujna po tuten? Me qëto sene që e të bo dytë njerë gati spitali qove, ha? Ti ti e më tut, ha? Jo, po fizikisht po. Ti ti e do të më tut. Jo, po ti e do të më tut. Ti e ke bo Definitivisht. Definitivisht ti e do të më tut. Definitivisht do të më tut ti e. Definitivisht. Pa mëshirshëm, ku e ke Definitivisht do të më tut ti e. Do të më tut ti e. Shko pi tani, pi. Vazhdo pi aty, se nga mëngjesin darkë e ke mendjen. Ti e ke mendjen te alkooli. Nga mëngjesin darkë, atë punë bën. Si pe pin tri gota me familje, me deko, me me këtë plafë me njerëzve, mos pi, mos pi alkool. Po, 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 po.